إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. Të ndëruar shikues, selamu alejkum, mirë se takohemi edhe këtë të premte. Qyteti që sot kemi vendosur ta vizitojmë për të ndjekur hutben e gjumas është Obilisi. Këtu do të ndjekim hutben duaja është ibadet që Hoxh Behar Mjekici do të mbaj në gjamin e vjetër të Hashanët. Se çfarë përfitime kemi nga duat e ndjekim hutben në vazhdim. Muhammedun Rasulullah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ومحبوبه محمد بن عبد الله عليه أفضل السلام وتم تسليم. وبعد هم فلندريمت أذريمت إبادتت إتاكوين الله ذو الجلال أتفلندروين بريتين ديم فالية أذزيم رحمة برشت كركويم أتاكي إماضي الله ذو الجلال إكا أذزون الروك تدريس كهم بيبرته dhe ate që ka humbë Allahu Gjelle Gjelaluhu pasimeve dëshirë e përcaktun humnerës ka udhëzus për te. Salavatet, selamet, përshëndetjet, mangrohta, ja dërgojna profetit tonë Alehi Salatu e Selam, bi familën e ti, bi shokt besnik, dhe mbi ata njerës të cilët e njekin këtë rrugë dhe në ditën e kiametit. E lusë Allahun dhul Gjelal, o i madhi Zat Gjelle Gjelaluhu, po të lutë në prej këti minberi shërifin këtë ditë madhe të gjumaz, ja rabbi namazin e gjumaz ka buldhë në i bon. Ja rabbi o zëtë që po të lutë në këtë ditë madhe, o i madhe Allah dhul gjelal, mus në i musa me dorë për i kësaj gjamije, për pose me gjinahet falura, me zemra të bashkume dhe të pasëta, ja rabbi l'alemin. Tema hytë besëshme, duaja është ibadet. Do të folëm rrëth duas, rrëth lutjes, rreth asaj që duhet më lutë Allahu Gjelle Gjelaluhu dhe i drejtohet krijuesit ton Gjelle Gjelaluhu dhe Gjelle Shanuhu. Dhe është një temë të cilën e kemi harru, e kemi harru për vetën ton, për familjar ton, për farefisin ton, që na ka urdhnu Allahu Dhul Gjelal me u lutë dhe na e kemi qitë mra pashpines një gjahe cila është shumë e vlefshme. Namazja dua, elhamdulillahin që e kënën namaz, surën Fatiha, është dua. Jeta jote komplet është dua dhe ti e ke harruate, dhe ke harru e ke qitë mra pashpines. A Allahu Gjeleshanuhu, ka thonë e ajet Kur'anit, kale rabbukum u dhuni, estajib lekum, po thëtë zoti juvë Allahu Dhul Gjelal, kale rabbukum u dhuni, o ju njerëz, lutë më mu, lutë një Allahu Dhul Gjelal, estajib lekum, ju përgjigjë në duave të juva, ju përgjigjë në lutjev të juva, ju përgjigjë në aty në momentev të fështira që i keni ju, nëse keni smundje dhe lutë një Allah i dhul gjelar të zote e stegjib lekum, ju këm përgjigjë juve, ju këm përgjigjë duas tane, ju këm përgjigjë lutjes që e lutë për smujen tane, edhe të ka shëru i madhi Allah Gjelle Gjelaluhu dhe Gjelle Shanuhu. Dhe këta e kemi haruna, dhe kemi qitë mra pashpines, dhe nuk na bjen dërmend veç kur falem namaz, me u lutë Allahu Gjelle Gjelalu dhe Gjelle Shanuhu. A pejgamberi jona, lehi salatu vë selam, thët me një hadith vërtet, nuk ka pun, nuk ka ibadet, ma të ndër shumë, dhe ma të ngritun të Allahi Dhul Gjelal, se sa duaja. Nuk ka asë një ibadet, asë një adhurim, të cilin e dënë Allahi Dhul Gjelal, dhe është e ngritën e të Zotit Gjelle Gjelaluhu, dhe ngritësh me atë ibadet, ofer Allahu Gjelle Shanuhu dhe rahmetit ti,
se sa që duaja të cilën e bën robi ndaj krijusit Allahu Gjelle Gjelaluhu dhe Gjelle Shanuhu. Dhe duan e bën njeriu që ofë grua se bur, i vjetër apo i ri, i shkallun apo i shkallun, me abdes apo pa abdes, e bën duan çdo njeri dhe nuk kërftir me u lutë ka Allahu Dhul Gjelal. Nuk është vështirë me u drejtu Zotit ton, krijusit Gjelle Gjelaluhu dhe Gjelle Shanuhu. Kur ka qenë pejgamberi alaihi salam në haxh, po i vinë sahabët e tij, po i thonë ja Rasul Allah, kemi ardhur në haxh, kemi dalë ditën Arafatit, kemi lutë Allahun Dhul Gjelal, a me dhyb në kodër të Arafatit dhe me lutë Allahin me një Zot lartë, e kemi Zotin lartë që unë me ngritë zonin ka të lusë Allahun, a është Zoti unë afer neve dhe ai në ndëgjën që ka lutëm na dhe ne pranën lutje tona. Po vjen Gjibrili alaihi salam, po vjen me laqja ma e madhe e Allahu Gjelle Gjelaluhu, e cila ka qene ngarkune me pru shpallin dhe Kur'anin dhe përgjegjet të pejgamberi jon alaihi salam të Muhammed Mustafaja, e zbret Zoti një ajet Kur'anit i cili thëtë: Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. O ti pejgamber, o Muhammed Mustafa alayhi salam, kur të pyesin ty ummeti jot, kur të pyet për mua robi jam, a është Allah i larg dhe më ngrit nazanin, thuju që Zoti jot është afër dhe lutu atu. Allahin e ki afer, nuk i nevoj ti me dalë me një koder dhe me piskat, ja Allah, ja Rabbi, o Zoti jem, po lutën vetën ta në ngriti durt dhe lutë Allahun Gjelle Gjelaluhu dhe Gjelle Shanuhu. Dhe sahabë të pejgamberit alayhi salam ditën Arafatit e kanë lutë Allahun Gjelle Shanuhu me një zatë të ullët, se Allahi Dhul Gjelal ka thënë unë jem afer tyne, vetëm letëm lutën ata, se unë jem atu të ta, unë jem afer tyne, rahmeti jem, bereqeti jem është me ta, vetëm letë lutin Allahun Gjelle Gjelalu dhe Gjelle Shanuhu. Duaja o vlazen, ose Allahu i madh ta pranën me një herë qëtu, dhe shumë prej besimtarve janë ata të cilët binë këtë provim, e kum lutët Allahin Dhul Gjelal që të disa herë, dhe s'ma ka pranu këtë dua e kum qitë e kum lanë, nuk e luti më Zotin Gjelle Gjelaluhu dhe Gjelle Shanu, se s'ma ka pranu. Duaja i ka tri pika. E para, ta pranën Zotin me njëherë, dhe të përgjigjet Allahu Dhul Gjelal me njëherë. E dyta është, Allahu Dhul Gjelal për shkak që asoj duaja si e luti, për shkak që asoj që ju ke drejtu Allahu Dhul Gjelal, ta hjek nëj bele, ose nëj telashe, ose nëj smundje, ta kompenzon me dua dhe të largon prej saj. E treta, ta runë Allahi Dhul Gjelal duan tane kur dil para Zotit në gjenet dhe të pagun për ta të mira të cilat kem nevoj. Dhe ka thonë Zotit Madh Gjelle Gjelaluhu, na dit kur nuk bën pun mali, as e vladi, as pasuria, kërkush nuk bën pun, illa men et Allahe bi kalbin selim, veç kur vjen me vepra të mira dhe me punë të mira, dhe ti nuk e din sa ke punu punë të mira, dhe se din sa ti ka pranu Zotit Dhul Gjelal. Omeri radiallahu anhu, kur e ka lutë Zotin, ka thonë, ja Rabbi, krej që të dua që i po i bëj, krej të lutje që i po i bëj, krej të gjana që jëmë drejtu të ti madhi Zot, asë njën këtë dunja mos ma pranë, asë një dua mos ma pranë në këtë dunja, lemi për ahiret o Allah, lemi na ditë kur nuk muj me bo më punë të mira, lemi për atë ditë kur nuk muj me bo më punë të hajrit, as adake, as zeqat, e as namaz, e as agjerim, e as vizitën e smurit, as farefisit, as nuk muj lutë në përkën, as kush për mu. Ja Rabbi, mirun të gjitha këtë dua në ditën kur dalë para te, ja Rabbi. Dhe për këtë arsye njeri ju nuk bën me hub rahmetin, nuk bën me hub të mshira Allahi Dhul Gjelal, gjithë mund duhet me qenë në imytin e Allahu Gjeleshanuhu, shpresat e ti. Ka thonë Allahu, la taqnatu min rahmetillah, mos i hub një shpresat të i madhi Zot, mos i hub shpresat, mos i thuj veti se ka pranu Zot i ki doa dhe nuk i lutë në më, se ose ta pranën, ose ta hjek në i telashe, në i smundje, në i bele me a doa, ose ta pagun në heret kur dish para Zot i Dhul Gjelal. Dhe cilën ta bënë, për ty është mirë, ta pranën me një herë, për ty është mirë, ta hjek në i telashe, në i bele, në i smundje, në i sprov,
edhe kjo është shumë mirë, ta lënë për nahiret, dhe kjo është ma e mira të cilin ka thënë edhe Omeri radiallahu anhu, të gjithë pejgamber të zotit e kanë lutë Allahin dhul gjelal, dhe kjo rrugë e pejgamberve, dhe rrugë dietarëve, dhe rrugë njerëzve të mirë që e kanë lutë Allahin dhe ju drejtu të Zotit Gjele Gjelaluhu dhe s'kanë kërku ndihmë prej askujt përpos Zotit Gjele Shanuhu. Nuhi alayhi salatu wasalam ka thonë: "Fad'a rabbah inni maghlubun fantasir." E ka lutë Allahin dhul Gjelal, ka thonë: "Zot, ndihmo mua se populli jam um kanë marrë për dursh. Ndihmo mua ya Rabbi." Pejgamberi jonë, alehi salatu vë selam, Muhammed Mustafaja, vula gjithë pejgamberve, pejgamberi funit, Muhammedi alehi salam, krijesa e parë që do të hapë gjennetin për këtë popujt, prej Ademit alehi salam edhe dërin kiamet, pejgamberi jonë, salavatu rabbi vë selamu hu alej, ka qenë hytben e titu e majtë hytben në ditën e gjuma, po i veni njeri dhe po i thëtë, ja Rasul Allah, prej deres, ja Rasul Allah, lutë e Zotin tënë, lutë e Allahin dhul gjelal, letë në lëshën Zotin shi, se u shkatrum na, na u shkatru bereqete tona dhe na u kanë shkatru ato të cilat pëjmojnë baktit tona, jemi shkatru ja Rasul Allah, lutë e Zotin lëshën shi. Pejgamberi alejhissalam pej hytbes, i ka ngrit durët e veta, i ka ngrit dy durët e ti të ndershme, Muhammedi alejhissalam dhe pe lutë Zotin dhul gjelal me rashi, dhe ka rashi të njavën, deri ka arë gjymaja tjetër, i njëti person ka hindir, ka thonë, ja Resul Allah, lutë e Zotin le të nalë shion, lutë e Allahin dhul gjelal le të nalë shion, është lutë pejgamberi alehi selam, Muhammed Mustafaja, je lutë pejgamber të maherqëm, je lutë sahab të ti, je lutë njerë djetar të mdhaj, e ti pse nuk e lutë Allahin dhul gjelal, pse ti nuk i ngri dur dhe me lutë Zotin gjelë gjelalu dhe gjelë shanuhu, Zotin madhë ka thonë Kur'an, u estagfir li dhembike u li lëmuminin e u lëmuminat, i ka thonë Muhammedit aleyhi selam, pejgamberi tonë, salavatu rabi u selamu hu alej, lutë e Zotin dhul gjelal t'i falë gjunahet e tuja dhe gjunahet e besimtarve dhe besimtareve. Ti si musliman, ke arë në ditë gjumaje, ke arë me abdes, je dalë prej shpis tane, për sa njeri ki me u lutë sot, për kanë ke me ngritë durët, a ki më lutë për babën tënë, a ki më lutë për nanën tënë, a ki më lutë për e vlatët tu, a ki më lutë për farefizin tënë, a ki më lutë për një vlatë tënën që është smutë, një kajshi tënën, a ka me të ranë menë se në ditën e gjyma me thonë, ja Rabbi, fale nanën tëmë, ja Rabbi, më shiroa babën tëmë, ja Rabbi, o zëtë u zëvë lanë tëmë, ja Rabbi, o zëtë ruje rinin tënë, ja Rabbi, o zëtë runa i shtetin tënë, ja Rabbi, Allah, runa i kufit tënë, a vështë dikush prej neve që e bënë këtë duatë, dashët e mi gjematë, apo kena arë me falë gjëman, me kry këtë farz dhe me darë prej gjamis, dhe me harru doan, me harru të afrmit e tu, madje ka prej neve që harrojnë edhe vetën tonë, nuk e lutëm Zotin me thonë, ja Rabbi, falë e gjënajt, ja Rabbi, pranaj ditën e gjëman, ja Rabbi, e kemi lanë punën, e kemi lanë familjen, e kemi lanë punën gjysë, i marë me falë këtë gjëman, këtë ditë madhe, pranama, ja Rabbi, ja Rabbi, o Zotë, këtë ngushtim që i kam shiram, të buar që i kam një mëm t'i laj, të të lashe që i kam, ja Rabbi, u dhëzëm t'i kry, kush prej neve lutet, kush prej neve lutet, a Zotë i madhë ka thonë ty, wa i dhe se e leke i bedi anni fe i një karib, nëse lutet, nëse të vetin ty rop të mi për mu dhuj që një më afer, Zotin e ki afer, Allah i madhë ka thonë pejgamberi alehi selam, Zotë i turprohet, Allahit i vjen marre, kur i ngrit robi dur të veta, dhe kthehet pe kible, dhe ka marra vdes, e lut Zotin Gjeleshanuhu, Zotit i vjen marre me t'i kthy bësh dur të tuja. Zotit i vjen marre me t'i kthy dur të tuja dzerra, ka me qit Zotit dhul Gjelal diqka, vetëm lut e Zotin Gjeleshanuhu dhe Gjeleshanuhu, ka qenje pe njerëzve të mirë o vlazen, i cili është qu, 40 vjetë ka falë namaz natë, dhe gjdo natë e ka pas një letër në dorën e vetë, që është lutë për 70 njerëz, është lutë për babë, për nanë, e për vla, e për motër, e për këjshi, e për agjalar, e për daj, e për gjemat, e farefisin e ti, e këjshilakun e ti, 70 vjetë është lutë për gjdo natë, pej ty në gjallë edhe të vdekur, është lutë për gjallë edhe për të vdekurit, mesin e që aty në 70 vjetëve. Një natë ishte lodhë dhe ka kap gjumi. Nuk ka mujtë me uqu më falë natën.
dhe ka po në ndër krejt të vdekurit që është lutë për ta me emën dhe mbi emën. Dhe i kanë thonë ata të gjithë, pse nuk je ardhë me në ndryqu vërët tona? Pse nuk je ardhë me dhezë, fenerën, lamën, qirin, vërët tona? Pse në kelonë sonë të në tërë? Pse nuk je ardhë me në ndryqu vërët tona? Po i thotë kjo e qysh me në ndryqu vërët e juva? Thotë për çdo natë po në ndryqen vërët kur po lutesh për neve. Për çdo natë kur po lutesh për neve po në lehtëson shpirta tunë. Dhe Zoti i madh po na mëshiron, dhe vorrët tona po na vzgjerohen, dhe vorrët tona po na ndriçohen. Dhe i ka dal gjumi, e ushquhesh marr abdes dhe u lut për ta, ja Rabbi mëshiroj. Ja Rabbi falë gjunahet e tyne. Ja Rabbi zgjeroj vorrët e tyne. Ja Rabbi urrën e siratit ja vleton. Xhenetin nasip ja u bën. U lut për ta. Duaja o vllazën është qelë si kryesor i njeriut që me qelë rahmetin e Zotit Gjelle Gjelaluhu, dhe me fitu gjenetin, dhe me fitu rahmetin, dhe me ungrin pozit e ka Allahu Gjelle Gjelaluhu, dhe gjoni o vlazen, nëse dikush prej neve, lutet për vlaun e vetë pa kur far interesi, një me laqe e Zotit thët, amin, prano o Zot, një kryes e cila nuk bën gjinahe, as natën, as ditën, nuk bën gjinahe kur, për i thëtë Zotit pranoja duan e këti robit. Ja Rabbi pranoja duan e këti robit. Dhe qka për thëtë e me laqe? U aleke mithlun edhe për ty që ashtu që shpëllut është i për vlahën tënë. Me laqe për lutet për ty. A nuk përdon ti me u lut me laqe për ty. A nuk përdon me thonë me laqe amin. Nëse ti lutesh për babën tënë, nëse ti lutesh për nanën tënë, nëse ti lutesh për vetën tënë, me laqja ku me thonë, amin, o Zot, pranoja ja Rabbi, pranoja ja Rabbi. Pre edukates, duas o vlazen, pika e parë është që kur të lutsh Allahin Dhul Gjelal, me thonë, elhamdulillahi Rabbil Alemin, me falenderu Zotin Dhul Gjelal. Me falenderu Allahin Dhul Gjelal para se me lutate. E dyta është, me ra salavat mbi pejgamberin alayhi salam dhe me thënë Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. E treta është mu drejtu prej kibles. E katërta me marr abdes. E pesta me ngrit durt e tuja. E gjashta prej edukates duas. Me kanë pasuria jote halal. Ushqimi jote që po ushqesh halal. Teshat e tuja që e vesh halal. Vendi ku jetën dhe ku banën e ku flanë e ku gjosh me kanë halal. Për me ta pranu Zoti madh duan, për me ta pranu Allahu Gjelle Gjelaluhu dhe Gjelle Shanuhu duan tane, për me kanë duaja jo të pranu me dhëtë një pas të pika, dhe kohët të cilat Zoti madh i pranën duat, kanë thanë koha ma e mirë që Zoti madh e pranën duan, është pjesa e tretë e natës, me uqu me falë namaz natës, me lutë Allahin Dhul Gjelal, dhe Zoti ka mshirt madhe dhe është i mshirt shumë, dhe pranën duan e robit vetë. E dyta pika është, pas çdo namazit farz, me lutë Allahin Dhul Gjelal në fund namazit, me thonë, ja Rabbi o Zot, e fala këtë namaz, ja Rabbi o Zot, jem gjami tane, ku na ke thirë, pranë namazin tonë, pranë në ibadetet tona. Pika e tretë është, mas ezanë dhe i kametit. E katëta është në sejde, e pesta është në vaktin e iftarit të vlazën. Tash Ramazan nuk kem, po e kem të hanën edhe tajtin që ja gjerojmë dhe i kem 3 ditë e bardha që i ninojmë. Dhe në vaktin e iftarit, Zotis e këthen duan, musafirit Allah i Dhul Gjelal që ja këthen duan uftarit, njeri që jë smut e ka sprovu Zotim e smut nuk ja këthen Allah i Dhul Gjelal duan. Ati njeri cili lutet për vlaun e vetë pa kur far interesi si ja këthen Zotit duan. Ditën Arafatit i madhi Allah i Dhul Gjelal sa këthen duan. Kur është ura shi i madhi Allah Dhul Gjelal s'ta këthen duan, të jenë kohët matë përshtachme me ta pranu Zotit Dhul Gjelal duan, po 24 orë jenë ato që Zotit i madhë ta pranën duan tane. Dhe aje që ka është mas më rëndësie, është dita e gjyma, është një kohë, një moment, ka thonë Muhammed Mustafaja alayhi salam, mund ki ditë madhe që na jemi, që Zotit i madhë nuk e këthen duan mrapa, qka të lutsh për hajrë dhe për mirë, Zoti madhë të pranën duan. Mos t'i hupni këto shansa vlazen, jemi arë me abdes, jemi arë mu falë, jemi arë me qitë krynsezde, ju kemi drejtu kibles, ju kemi drejtu Allahit Dhul Gjelal, e pse mos lutëm për vetën tonë,
pse mos lutëm për evlat ton, pse mos lutëm për cmuja tona, pse mos lutëm që Zotit në të nadrejton, pse ti hupëm të shansa ka të mëdhaja, kur ki mundësi me këtë ditë madhe me fitu se vapët mëdhaja. Dhe aje që na ka prunë gjami, është që me marë se vapë dhe me marë rahmetin e Zotit dhe me izbut zemra tona, me nëjfalë Allah e gjynohet tona, me u lidhë njani me tjetrin, me pas lidhje fare fisnore, me ngu fjalët e Zotit, me u drejtu Allah e gjeleshanu hu. Kjo është që jemi të buna në ditë gjymaje, kjo vlift e gjymas, që e shef vlau vlaun, i for vlau vlaut, ja din dertin dhe të lachin dhe smuje dhe qka ko vlau për vlau, dhe a ka mundësi me ndihmu, me zgjatë dore me ndihmu njani tjetrit. Kjo është e gjymaja vlazen, kjo është ditë e gjyma, ditë e madhe, ditë ku besimtarë vinë dhe bojnë namaz dhe bojnë i badet dhe lutin Allahin dhul gjelar. Unë e lusë Zotin e madhe, ja Rabbi, po të lutë nga prej këti mimberi shërifit, po të lutë nga para këti gjemati me abdes, para këty në ftyra me iman, ja Rabbi na i pranë gjyman, ja Rabbi na i pranë në punë të mira, ja Rabbi na i falë gjynahet tona, të prindve tonë, të vlatëve tonë, stërgjyshve tonë, ja Rabbi. O i madhi Zotë Dhul Gjelal që po të lutë na i drejtë rinin tonë. Ja Rabbi, o Zotë, na i runë rinin tonë. Na i runë, ja Rabbi, qika tona, reja tona, gratë tona, mësusa tonë, ja Rabbi. Ja Rabbi, o Zotë, që po të lutë na i runë kofit tonë. Na i runë gjuhen tonë. Na i runë vatanin tonë. Na i runë kombin tonë. Na i runë shtetin tonë. Na i runë hëgjëlar tonë. Na i bashka parin tonë. Ja Rabbi, o Zotë, kemi hjek gjithë. Ja Rabbi, o Allah, që po të lutë na, kemi dalë në selamet. Runa i këtë rahmet që na i ke boja, Allah, që po të lutë na. O i madhe, Zotë, Gjelle Gjelaluhu, po të lutë na këtë ditë të madhe. Na i shërët e smurit tonë. Ja Rabbi, o Zotë, na i shërët e smurit tonë. Kretë ata që i kanë qutë smunë, spitalë, këthejnë shpia ty në të shëndosh, ja Rabbi. Ja Allah, që po të lutë na në udhëzot e humbrit tonë. Na i udhëzot e humbrit tonë, o i madhi, Zotë Gjeleshanuhu. Na i mshira, o Allah, të vdekurit tonë. Ja Rabbi, kur dalim për isaj dynjaje me fjale La ilaha illallah, Muhammed Rasulullah, e kulu qavli hadha, ustaghfirullah li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa laqibetu lil muttaqin, wa la aduana ila ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ibrahim innaka fil alamin hamidum majid inna allaha yamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salat muhammadun rasulullah. Në hutbën e sotme të gjumas, Hoxha foli për duat. Sa i kushtojmë rëndësi ne si besimtar duave? Fillimisht duhet me falenderu Hoxhën, i cilin a përkujtoj rëndësin e duas, vlerën e saj, cilin fatkeqësisht mundë me thanë që shpesher e harrojmë edhe nuk i qasim e asaj mënyrën si kërkohet. Kështu që sincerisht e falenderoj edhe njerë Hoxhën, po dhe gjithë Hoxhallar që vazhdimisht përna i përkujtojnë vlerat e haditheve e të tjera që i kanë lanë pejgamber tonë e posaçërisht Muhamedi sallallahu aleyhi vësallam. Mendoj që përgjithësi rinia jonë është duke u vetëdijsuar. Këtë rast po kontriboni shumë edhe ju si televizion, mirë po edhe hoxhallarë tanë që letë vazhdimisht po na i rekujtojnë këtë gjana edhe po na këshillojnë mënyrën më të mirë të mëndshme. Inshallah i kushtojnë më rëndësi shumë, se shumë pak i kushtojnë rëndësi. Allah xhelaluhu huat i ba ato gjitha të mirës na i ka dhuruar neve si popull, po folë si njerëz, gjitha të mirat, shëndetin që na ka dhënë, atë namazë bojmë. Po doat nuk i, domthon do mas namaz diku kushtu nuk i kushtojmë shumë rëndësi. Allah inshallah na mëshiron dhe na i fal gabimet. Unë për vete se besimtar musliman shumë i kushtoj rëndësi doas. Por që si në fenë islame është shumë e rëndësishme. Dhe për ata që praktikojnë islamin, besoj që doan kanë pjesë të jetës përditshme. Ai kushtojnë shumë neve plus sidomos na fort i kushtojnë. Por edhe trit sa për mujna përja frumë nga të veti, për i mësujna, edhe ata do të marrë në vëzën tërë. Pa tjetër, pa tjetër. Tjetër rrugë nuk ka. Ajo rrugë është një rrugë i cilë është shpëtim për krejtë muslimat. Për zëgëtë në nësi besimtarë dove shumë pak kushtojmë rëndësi. Dhe shumë pak bojmë do, duhet do me bo sa ma shumë.
se në përmes dove në ashtë ishala Allahi dënë më rahmetin e vetë. Edhe në falë, në më shiron dhe gjenetin e sip në banë. Se për në ryshe, pa doa dhe pa lutit, lumit Allah, zëra me kalukit bët, ta ishe me facet bardhë. Hoxh, në hutbën e sot me të gjumas falët për duat si ibadet. Ne si besimtar sa u kushtojmë rëndësi duave? Bismillahirrahmanirrahim. Nga njerë disa qështet vogla, nuk ju kushtojmë rëndësi, si për shumë duas, ose istikfarit, ose dhikërit që me përkujtu Zotin. Thojmë se këtojnë gjanat vogla, gjanat tim ta, në këqy me marë gjanat më të mëdhaja, a nuk e dim që kjo është gjaja ma e madhe. Duaja është armja ma e madhe të cilën e posedon i besimtar, dhe duaja jote dhe kaderi Zotit Dhul Gjelal, që shkanë thanë dhe ulemaja mëdhaj, kaderi Zotit lëshohet, por të duaja nësë shumë ma e fort, duaja është sinqert, e mund nga njëherë dhe të përshtanë Zotit Dhul Gjelal pe shumë kadera dhe gjana. Kështu që duaja është një punë e madhe, ta ndryshon gjendjen tone, ta ndryshon gjendjen e tjetërit. Është se mund e lutë Zotin, e ndryshon gjendjen e ti. Është njëri i humbur, pa namaz, pa ibadet, jashtë familjes vetë. Duaja jote ose bep që ajë udhëzohet. Kështu që kjo nuk ka e vogël, ka e madhe, po nëse njerëzit kemi zvoglu dhe kemi ul, hajtë se dua, hajtë se lutim elhamdulillah. Jo, bash nuk e lutet që është rrugës, nuk e lutet që është spontane. Lutja është me pas abdes, me sinceritet, me sabër, me edukat ndaj Zotit Dhul Gjelal. Dhe këto na është e vërtet që e kemi lanë mrapa për këtë arsye, dhe unë e bana sot këtë hytbe që t'ju tregojmë njerëzve duan ti vetëm u lut ti. Bë dua, lutë Zotin Gjeleshanuhu. S'kam ne s'ki nevojë për të dhënë pas për Zotin, për kur gjithë s'ki nevojë pas për Allahin Dhul Gjelal. Hoxh, a mund na plotësohet në një kërkesë edhe pa bërë dua, pra pa ju lut dhe pa ju drejtu Zotit? Jo, nuk plotësohet asnjë kërkesë, për shkak se pejgamberi sa kur e kanë vit, e kanë pyet krishterët, kur e kanë pyet mushrikët e Mekës, kanë thonë kallëzona për Dhulkarnejnin, për shpirtin, kallëzona edhe për ashabul kef që kanë qenë në shpill, ka thonë po nesër ju kallëzoj, 14 ditë Zoti se ka lëshu ajet Kur'an dhe ka thonë wala ta kulli shay'in inni fa'ilu dhalika qada, dhe mos i thuj më njerëzve kur. Pejgamberi ka thonë që unë e bëj nesër atë punë, po thuj insha Allah. Ola te kulli shay in fa'ilun dhalika qad illa an yasha Allah. Nëse do Zoti ne bëjnë se përndryshe nuk mundesh me bë. Kur gjë për pa bë Zoti Dhul Gjelal. Dhe për fond hoxha, mund të themi se sot në kohën e sot me besim shumë prej njerëzve mendojnë se suksesi dhe rezultati vijnë si shkak vetëm i punës së tyre dhe jo i mbështetjes dhe ndihmës së Allahut. Shumë gabim i madh është se pa lejen e Zotit Dhul Gjelal dhe pa ndihmën e Allahut jeni njerëz i dapt. Vetëm kujto krijimin tënë prej shkafit e kriju. Të jetë njëri që bjerë me flajt nuk i garancion a ki mu qunë nesër me njësë gjallë. Në rrugë e thekamen, në rrugë ndesh e vdes, nuk i kur farë garancioni për jetën tënë. Pa lejën e Zotit, kur gjë nuk mund bankit dënja. Për atë arsye lidhë me Zotin. Thotë që një herë njëri kështë shku të një mretë, të raket kënë dorë, ndërë nuk e leshin roja e ti me hitë e dera, po kalen pranë ti një njëri i menqur, thotë, mos e të raket derën një njëriut, që hanë dhe pinë, hanë dhe pin, edhe flenë dhe smuhet. Trokit e dirë në ati që nuk hanë dhe nuk pin, dhe nuk smuhet, dhe nuk ka i lindje, as nuk, as nuk vdes, as s'ka lindë kush për ti, as i pikujna, Allah e Dhul Gjelal. Kjo është arsye që njëri ju duhet me kërku leje për Zotit Dhul Gjelal, jo për njerëzit thjesht. Pra puna duhet të shoqërohet me mbështetje dhe lutje në Zotit. Mbështetje në lutje me Allah e Dhul Gjelal, po jo me najtë një ratë. Po me ly punën, me punu, me mësu, me gjallnu dhe me mbështetje Zotit Gjeleshanu. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.